shoni i nderuar ne vetëm në periudhën e viteve 1918-1999, besoj se po e fokuson kamera ju i këtë libër oh. që ka dalë shumë të nga botimi nga autori Hanum Shahi Lazi dhe në shtrit plana ky libër të dashur ë i dashur popull edhe të dashur shikues të kanale të dhjet e dëshmon prej faqës të parë deri në fund me gjak me emër, me mbi me fakte, me fotografi, me dot linjës dhe të vrasjes, në gjenocidin mbi fëmijët shqiptarët Kosovës, ku janë vra më pak se 1432. Oh. Vetëm luftën e fundit 98-99 në ndërurin, a imi janë vra 1392 fëmi. Ndërka në periudën e vitëve 1981 1997 janë vra 20 fëmi, që do në thëtë në no, u kanë vra 1432 fëmi. Dhe qëka dhe shtë të themë? është te për dhimshme kur kje shifër, kurën e kurës, majën e në menë që apjo thëtë profesor në Shëtlana, që 25 vjetë kurën në kërështë të zënë në gojë nga asë një lider dhe lidere e Republikës Kosovës. është të dhe dhemëshme, a? Shumë e dhemëshme, që dënë dhe të thëtë jemi shumë bukë për mështë, shumë vetë vrasës, që ku e në faktet, që ku e në dëshmit, në dy të rëmë dhe gjubë bëtë rarë, kur e lindë, kur e vra, emni i nanës dhe i babës e fëmive, po, dhe liderët gjithmonë ecitojnë ata shakandisin për këtësisht fondin humanitarit Beogradit dhe Që kje i referën vetëm të, të, të vrarë në luft. Ve, Vetëm, vetëm po në luftën e fundit. Vetëm në luftën e fundit. A fundet. ju, ju, ju garantoj që ka ma shumë. Bile, bile, kur e përfëndova dhe që doli botimi i këtë i këti libri se tash edhe gati, gati javë, gjdo fundjav unë jam duke e promovuar në qendrat mët njëre, evropiane dhe bëtrale dhe tash pril, dhe me niste 2 prill u thaj për Amerikë dhe me bashka autorin tim të librit Mos Kur, Agi Malishkaj një shqiptar Amerikanit cili që 22 vjetë punen pa reshtur me të madhen Gjosef Diogardi për qështjen shqiptarin për gjithsi dhe atët Kosovës në veçanti do të promovojmë këtë liber në New York, në Washington në Houston në Dallas, në Washington dhe në Detroit. Dhe në fund do ta deponojmë, do ta arkivojmë në bibliotekën botërore të Kongresit Amerikan. Faktet janë kokforta. Domuhan kriminalët serb, por drejtësia, çfarë doon drejtësia e vonuar? Po, faktet janë kokforta, por drejtësia kokulur. Kokulur, definitivisht. Edhe edhe një popull në një fjalë sot popullit. Drejtësia e populli. vonuar është pa drejtësi. Dhe sinqerisht ju them për shqiptarë gjithmonë ka qenë e pa drejtë drejtsia sepse ka qenë gjithmonë e vonuar. Po, para se të flasim po për për krimin edhe edhe për të tjera, por edhe një edhe për pak çaste tek çështja e mbajtjes së sa si po deklaratat e liderëve mishkrarëve të UÇK-s pra në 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 seancë deklarimet e tyre, angazhimin e tyre në luftë përgjithësinë